Richard Grenell, një nga persona më të afërt me presidentin e arsyeshëm të SBA-s, Donald Trump, ka shpërndarë urimin e ambasadorit shqiptar në Shkup, Daniel Medianit. Me këtë urim Mediani ka uruar Trump përfitoren e që ka rikujtuar dhe rikthimin historik. Urimi president Trump për rikthimin historik dhe më shumë se të merituar për gëzimin e Partisë Republikane që ngjyrosi me të kushtet krijt vendin. Thuhet në urimin ku përmendet dhe Grenell. Ky është një lajm i mirë për shqiptarët, përsi Grenell pritet të ketë një nga postet më të rëndësishme në presidencën e Trumpit. Ndërkaq duket që fokus do të ketë edhe Ballkani, duke patur njohje me faktorë të ndryshëm politik në rajonin ton. Kandidati republikan Donald Trump u zgjodh presidenti 47 i Shteteve të Bashkuara, duke shënuar një rikthim të jashtëzakonshëm. Ai me indiferencë të madhe vota shkalon prapa kandidatën e demokratëve Kamala Harris. Donald Trump pritet inaugurohet për një mandat të ri më 20 janar të vitit 2025. Deputeti i pavarur Akia Bazi ka thënë se qeveria Kurti ka pasur raporte të mira me SBA-n derisa ka folur për zgjedhjen e Donald Trump si presidenti 47 i Amerikës. Për Kosovën, kjo qeveri ka pas marrëdhënie të ngrira me SBA-n në të gjithë drejtimin e mundur, vetëm progresim mund të ketë se pozitën e cilat janë marrëdhënien e administratën Biden, janë të ngrira dhe kundërshtuese për shkak të orientimit të Kurtit. Kundrejt lirave amerikane, tha ai, Abazi thotë se dhe administrata Biden e ka mbajtur larg Kurtin, por nuk e ka dëmtuar çështjen e Kosovës.